Përshëndetje nxënës, miq, mirë se u takuam në këtë mësim të ri, siç e shihni edhe nga titrat. Tema e sotme ka të bëjë pikërisht me gjuhët e programimit. Mësimi 4-5, libri TIG 10, botimet i dart. Kjo temë është një temë shumë e rëndësishme para se të fillosh të programosh, duhet të kesh një njohuri të qartë mbi gjuhët e programimit, evolimin e tyre dhe historikun e tyre. Pikërisht, qëllimi i këtij mësimi ky është që të njihemi me në mënyrë të shkurtuar me një historik të këtyre gjuhëve të programimit. Atëherë, le të vazhdojmë pa humbur kohë. Përmbajtja e kursit do të përmbledhet në situatën përgatitore, në rezultatet e të nxënit, në fjalët kyçe, njohuritë e reja, si dhe veprimtaritë në fund fare. Ky mësim është i bazuar në kurrikulumin e gjimnazit për lëndën TIG 10. Situatë përgatitore. Hidhet për diskutim pyetja: cila është gjuha bazë e kompjuterit? Kujto, kërkon në internet rreth gjuhës binare si gjuha mëm e kompjuterit. Për këtë arsye, çdo nxënës, çdo person që do të ketë njohuri mbi gjuhët e programimit, mund të kërkojë në mënyrë të pavarur, siç e kemi thënë në mësimet e kaluara, dija nuk është e kufizuar. Ajo është e hapur dhe çdo person, sidomos në fushën e informatikës, mund të kërkojë në mënyrë të pavarur për informacion, mund të kërkojë në mënyrë të pavarur për informacion plus për një temë të caktuar. Atëherë, le të kalojmë në Google, hapim Google, klikojmë në një tab të ri, dhe shumë buku, këtu mund të kërkoj, ose në anglisht, ose në shqip. Atëherë, mund të kërkoj me këtë fjalë, për shembull, mund thoshim gjuha binare e kompjuterit. Gjuha binare e kompjuterit. Gjuha binare e kompjuterit. Edhe kërkimi ka sekretet e veta, duhet të zgjidhësh fjalët e duhura dhe mënyrën e duhur se si mund të kërkosh që të marrësh një rezultat. Dhe me të vërtetë, këtu kemi sistemin binar, gjuhë programimi, si funksionojnë gjuhët e programimit, sistemi binar, pra mjafton për shembull, mjafton të klikosh në një nga këto linke dhe mund të marrësh informacion. Nëse të klikoj bie fjala te sistemi binar Wikipedia, ku në këtë link ne mund kemi një informacion më të përmbledhur dhe më të saktë. Po të klikoj te sistemi binar te Wikipedia, do të na hapet pikërisht një faqe ku do të na jepet një informacion i përmbledhur për sistemin binar. Mënyra se si funksionon ajo, çfarë janë shifrat binare dhe kështu me radhë, mbledhja, zbritja, shumëzimi, pjesëtimi i shifrave binare, si dhe mjaft informacione të detajuara, të cilat mund të japin një koncept më të saktë dhe më të qartë pikërisht një nxënësi apo një personi të caktuar. Besoj se jam i qartë për këtë gjë. Albanian, pra që ta kemi faqe në Shqip, dhe besoj se jam i qartë. Atëherë, kalojmë pikërisht tek prezantimi ynë. Besoj se jam i qartë për situatën përgatitore. Në rezultatet e të nxënit, do të kemi parasysh tre rezultate. Nxënësi duhet të njohë gjuhën binare si gjuhën bazë e kompjuterit. E dyta klasifikon gjuhët e programimit sipas historikut të zhvillimit të tyre, dhe e treta bën dallimin mes grupeve të gjuhëve të programimit. Besoj se duke u nisur nga këto tre rezultate të nxënit, kemi sjelluar edhe mësimin e sotëm. Fjalët kyçe, në fjalët kyçe që do të kien do të përdoren shpesh, janë pikërisht këto fjalë. Pra, fjalët që do hasim më shpesh në këtë mësim janë gjuhë makine, gjuhë assembly, Fortran, COBOL, C++ dhe Java. Këto janë fjalët kryesore që kryesisht janë fjalët që lidhen pikërisht me emërtimet e gjuhëve të programimit. Historiku i gjuhëve të programimit. Në ditët e sotme numri i gjuhëve të programimit është rritur ndjeshëm. Numri tyre i kalon mbi 100 dhe sa vijnë dhe perfeksionohen. Gjuhët e programimit ndahen në tre grupe bazë si më poshtë: gjuhë makine, gjuhë assembler dhe gjuhë e nivelit të lartë. Këto janë tre gjuhët e programimit kryesor. Tre kategoritë kryesore të gjuhëve të programimit. Çfarë është gjuha e makinës? Shpesh ke dëgjuar për shprehjen native language,
ose gjua e nënës, native language ose gjua e nënës. Gjua e makinës është gjuhë natyrale e kompjuterit, e tillë është gjuha binare. Ne mund të themi shumë mirë që kompjuteri njeh vetëm një gjuhë, ai njeh gjuhën binare ose gjuhën me 0 dhe 1. Gjuha binare nuk është gjë tjetër, vetëm një sistem kompjuterik i adaptuar pikërisht në kompjuterin ton. Gjuha e makinave ka për bazë stringjet e numrave, fjala string do thot varg, stringjet e numrave, pra vargjet e numrave që janë reduktuar nga një, që janë reduktuar në 1 dhe 0. Ata varen nga makina, pra përdoren vetëm në kompjuter. Duke qenë të ngadalshme si gjuhë, por edhe me mundësi të mëdha gabimi, përdoren pothuajse fare pak në ditët e sotme. Dikur në fillesat e veta të gjuhës programimit është përdor pikërisht programimi duke përdor sistemin binar, por që ishte mjaft e vështirë për ta bërë këtë gjë dhe me mundësi të mëdha gabimi. Çfarë është sistemi binar? Le të flasim pak rreth këtij sistemi. Sistemi binar ose sistemi me bazë 2 është sistem pozicional i të shkruarit të numrave duke përdorur vetëm dy shifrat, zakonisht përdoren shifrat 0 dhe 1. Në mënyrë analoge përdoret sistemi oktal, pra me bazë 8, i cili shfrytëzon 8 shifra të ndryshme, sistemi heksadecimal që përdor 16 shifra të ndryshme, pra sistemi me bazë 16. Sistemi dhjetor, sistemi decimal, është sistemi me bazë 10, i cili është sistemi që përdoret në jetën e përditshme. Në këtë sistem përdoren shifrat nga 0 deri tek 9. Sistemi binar është sistemi i cili përbëhet prej dy shifrave 0 dhe 1 dhe ka për bazë të punë sistemin kompjuterik. Të gjitha informacionet të cilat ruhen në kujtesat e kompjuterit janë në këtë sistem. Kurdoherë mund të kalohet prej një sistemi numerik në një tjetër. Është fare qartë që duhet të them, unë siç e thash pak dhe më sipër që kompjuteri njeh vetëm një gjuhë, një gjuhën me 0 dhe 1. Kjo do të thotë që ky sistem matematik, që është sistemi binar, sistemi me bazë 2, adaptohet pikërisht në sistemin e qarkëve të integruara të njësisë kryesore për punuese të informacionit, që është procesori ose mikroprocesori. Mikroprocesorët ose procesorët përbëhen nga qarqe të integruar, ku në themelin e tyre janë pikërisht transistorët. Gjendjet në këtë transistor janë vetëm dy gjendje, gjendjet kalojnë rrymë ose nuk kalojnë rrymë. Atëherë, meqense sistemi binar përdor vetëm dy shifra 0 dhe 1, në mënyrë analoge gjendja 1 përfaqëson gjendjen kalon rrymë, ndërsa 0 nuk kalon rrymë. Kombinimi i tyre, i 0-ve dhe 1-së, neve na jep pikërisht simbole dhe karaktere caktuara, shifra apo garma caktuara. Dhe këtu, në tabelën sipër, është dhënë pikërisht se si një numër me presje, i shprehur kjo me shifër binare, konvertohet në një shifër decimale. Më poshtë, po japim një shembull, pra ne mund të konvertojmë shumë mirë, kurdoherë mund të kalohet për një sistemi numerik në një tjetër, pra mund të konvertojmë shumë mirë një shifër binare në një shifër decimale. Në tabelën e krahun e djathtë ne kemi pikërisht shprehjen e shifrave në sistemet, në katër sistemet: decimal, binar, heksadecimal dhe oktal. Në këtë shembull, në shembullin më poshtë, këtu është dhënë një shifër binare. Shifra binare me kombinimin e njëshave dhe zerove, 10, 11, 00 dhe 1, nëpërmjet një metode dhe formule të caktuar, shumë bukur, mund të konvertohet në një shifër decimal. Pra, ne që na del pikërisht numri 89. Ne shumë bukur mund të thoshim që 89-ta nuk është gjë tjetër, shprehet në sistemin numerik me bazë 2, në sistemin binar pikërisht me këtë kod. Pra, 10, 11, 00, 1. Në qoftë se kërkohen një uri më të thelluara për sistemin binar, shumë bukur, mund të kërkohet në internet, siç e tham pak më sipër, nëpërmjet fjalëve kryesore të caktuar, duke marrë një uri më të avancuara se si mund të shprehen shifrat decimale në shifra binare, pra se si mund të kalohet nga një sistem në një sistem tjetër. Si mund të bëjmë veprime me shifrat binare, si për shembull mbledhjen, zbritjen, shumëzimin, pjesëtimin dhe kështu me radhë. Shumë bukur, pra këtu ne kishim që shifra në sistemin me bazë 2, pra 10, 21, 001, është pikërisht shifra 89. Pra shifra me numri 89 është numri që paraqitet në sistemin decimal. Gjuha assembly. Çfarë është gjuha assembly? Stringjet e numrave të përdorur tek gjuhët e makinës u alan vendin shkurtimeve të anglishtes.
që përfaqësojnë veprime elementare kompjuterike. Shkurtimet janë kthyer në bazën e gjuhës assembly. Po ta vëmë re. Ja ku kemi kodet binare, kombinimin e nishave dhe zero gjuhën e makinës, pra machine code, kodet e makinës, kemi gjithashtu edhe gjuhën assembly. Pikërisht këto kode konverton në shkurtesa të fjalëve të gjuhës angleze, që e thjeshton punën. Në ndryshim nga gjuhët e makinës, të cilat ishin të vështira për njerëzit, komandat e dhëna nga ata në anglisht jo rrallë përktheshin lehtë nga assembleri. Për të arsye, lindën gjuhët e nivelit lart. Pra kështu lindën gjuhët e nivelit lart. Dhe ne do t'i shohim me radhë pikërisht të gjuhët e nivelit lart. Gjuhët e nivelit lart. Në këto gjuhë duhet vetëm një instruksion për të kryer veprimin. Mbani mend, në këto gjuhë duhet vetëm një instruksion për të kryer veprimin. Programet e përkthimit, që quhen compiler, i kthejnë gjuhët e nivelit lart në gjuhë makine. Vëzhgon një gjuhë të nivelit lart. A e lejon ajo programuesin që instruksionet e tij ti ndërtoj sipas parimit të komunikimit të përditshëm? Këto instruksione në bazë të tyre kanë kuptim matematikor. Edhe kjo do të mbajtë mend, pra gjithçka lidhet me matematikën. Java dhe C++ janë në ditët e sotme gjuhët e nivelit lart më të përdorshme. Larmia e gjuhëve të programimit, siç e thamë edhe në fillim të këtij mësimi, ekziston një mori e madhe gjuhësh programimi. Sa shpesh herë një zhvilluës programesh vjet në dilemë, me çfarë gjuhë do të punojë? Për këtë vjen në ndihmë dhe historiku i zhvillimit dhe i suksesit të gjuhëve të nivelit lart. Duke njohur ecurinë e tyre në kohë, ti mund ta kesh më të lehtë për të zgjedhur gjuhën me cilën do të punosh. Le të përmendim shkurt disa nga gjuhët më të suksesshme në kohë. Fortran. Fortran është akronim i Formula Translator. Merita e shpikës e kësaj gjuhë i takon gigantit të botës së kompjuterave, IBM. I ka filletat e saj në mesin e viteve 50. Ne shumë bukur mund të themi që kjo gjuhë i përket pikërisht shkencëtarëve, sepse ajo shpi që të vinë në ndihmë atyre në prologaritet e vështira matematikore. COBOL. COBOL është akronimi Common Business Oriented Language. Edhe kjo gjuhë u zhvillua në fund të viteve 50. Siç përshkruhet edhe në MRTS, ajo përdoret në aplikime tregtare për një llogaritje sa më të saktë të dhënave që janë tepër të mëdha në sasi. Shumë bukur, ne mund të themi se baza e programeve të biznesit programohet pikërisht në COBOL. Pascal, edhe kjo është një gjuhë, të gjitha ato që po përmendim tani janë gjuhë nivelit lart. Çfarë ishte Pascal? I përket si gjuhë programimi viteve 70. Qëllimi kryesor i kësaj gjuhe ishte programimi i strukturuar, pra një mënyrë e disiplinuar e shkrimit të programeve. Kjo gjuhë zvendësoi programet e gjata të mëparshme, por mbeti e parapëlqyer në nivelin e studiuesve, pa u bërë zotëruese në programet e biznesit ose ato qeveritare. Sot kjo gjuhë përdoret vetëm për arsye studimore, kryesisht në universitete. Ajo nuk konkuroi dot në treg, pra përdoret vetëm kryesisht për arsye studimore të strukturimit të një gjuhë programimi. Basic. Gjuha Basic. Beginner All Purpose Symbolic Instruction Code. Është një gjuhë që do të thotë kod udhëzimi me qëllim për fillestarët. Është një gjuhë programimi nivelit lart dhe u projektua në vitin 1963 nga Kemi dhe Kurz në Kolegjin Dortmund për t'i dhënë mundësinë kryerjes në kompjuter studentëve jo të shkencës. Pra, në mënyrë që jo vetëm studentët e shkencës të mirëshin me gjuhë programimi, por edhe të tjerë. Nisi të zhvillohej më shumë në mikrokompjutra rreth viteve 70 për shkrimin e programeve të thjeshta. Në fillim të viteve 90, Microsoft Visual Basic u paraqit për të thjeshtuar zhvillimin e aplikacioneve të Microsoft Windows dhe që atëherë e ka rritur ndjeshëm popularitetin. Mund të themi që Basic është një gjuhë që e përdor kompania e fuqishme Microsoft dhe pikërisht kjo gjuhë përdoret akoma sot nga kjo kompani. Në ditë e sotme, Microsoft ka tre gjuhë kryesore programimi, pra Visual Basic,
Visual C++ dhe Visual C#. Besoj se është e qartë ajo që duhet të them. C++. C++ figura shpreh shumë gjëra. Këtu kemi një funksion main function in C++ programming language. Pra funksioni main në gjuhën e programimit C++. Jo më kot është marrë kjo paraqitje për të treguar që gjuha C++ i ka thjeshtuar mjaft gjërat në programim. C++ është zgjerimi i gjuhës C, i krijuar nga Bjorn Stroustrup në laboratorin Bell. Merita e C++ është se siguroi mundësi për të realizuar programimin orientuar nga objektet. Në këtë mënyrë, pra dhe sot e kësaj dite, një ndër baza e zhvilluesve të aplikacioneve programe është pikërisht programimi orientuar në objekte. Në këtë mënyrë krijohen softe, pra programe të shpejta, të sakta, por edhe pa kosto të lartë. Këto programe janë shumë të thjeshta për të kuptuar, por edhe për të ndryshuar sipas qëllimeve vetjake. Besoj se është e qartë. C++-i dhe gjithashtu dhe ky pati një revolucion të vërtet, pra bëri një revolucion të vërtet në këtë fushën e programimit, sepse programimi orientuar nga objektet e lehtëson dhe e bën programimin më të bukur njëkohësisht, më eficient dhe më të lehtë. Java është gjuhë programuese e cila fillimisht u zhvillua nga James Gosling dhe inxhinier të tjerë të kompanisë Sun Microsystems. Java, si komponentë thelbësore e Java Platforms, u lëshua në publik në vitin 1995. Java, edhe pse shumicën e sintaksës së saj e ka derivuar nga gjuhët e programimit C dhe C++, ajo në krahasim me këto dy gjuhë përmban një model të objektit më të thjeshtë, si dhe një përkraje më të vogël për punë, të drejtpërdrejtë me resurse sistemore, si për shembull memorien. Programet e shkruara në Java zakonisht përpilohen në bytecode, që ekzekutohet në një makinë virtuale, pra që quhet makina virtuale e Javës, në anglisht Java Virtual Machine, e cila është e pavarur nga arkitektura e kompjuterit. Çfarë kuptojmë neve me këtë? Ne kuptojmë që me gjuhën e programimit Java ne mund të punojmë në çfarëdo lloj platforme, qoftë në Windows, qoftë në Mac, pra në sisteme të ndryshme, sepse ajo është e pavarur. Ajo punon në një makinë virtuale. Java sot është një gjuhë shumë dinamike, e krijuar për të bërë programe të vogla dhe të efektshme. Pra, përdorimin e saj mund ta gjejmë në telefona celular, për shembull në PDA. PDA është akronim i Personal Digital Assistant e kështu me radhë. Një kuriozitet: Gosling këtë gjuhë programuese fillimisht e kishte quajtur OAK, që do të thotë dushk, sipas një druri dushku që shihej nga dritarja e zyrës së tij. Mirë po, emri u shndrua më pas në Java për fat të drejtës së autorit, sepse ekzistonte një gjuhë tjetër programuese e quajtur OAK që nga viti 1991. Dhe me këtë gjuhë ne pak a shumë kemi përmbyllur historikun në mënyrë të shpejtë të gjuhëve kryesore të programimit në kohë dhe ato më të suksesshme. Dhe ku rolin kryesor e zinin dhe e zën sot pikërisht gjuhët e nivelit të lartë që kryesisht bazohen tek programimi i orientuar nga objektet. OOP, si që lifë ndryshe kjo, te veprimtarit, duhet keni parasysh dy pyetje, pra e para klasifikoj gjuhët e programimit, ndalut të këtë përbashkëtat dhe dalimet në mjetyre. E dyta, shurtoni pikërisht të skem me vëmendje, e cila është në liber, shurto me vëmendje skemën e dhënë më poshtë për zhvillimin e gjuhës C++, grumbulloj informacion dhe nxirr konkluzione për ndryshimet që ka pasur ajo në funksion të përmirësimit të zhvillimeve të TIC ose të teknologjisë. Nxënësi mund të mbledhë informacione, ju mund të mbledhni informacione në internet, duke parë mirë edhe materialin e prezantuar në këtë mësim, mund të nxjerrë gjithashtu konkluzione dhe mund të përshkruash një rrugë pikërisht të evolimit dhe se si ka evoluar dhe se si ka ardhur deri këtu pikërisht gjuha C++. Pra, çfarë si ka evoluar kjo gjuhë dhe çfarë ndryshime ka pasur ajo. Gjithashtu, një paraqitje të shkurtër e jep pikërisht edhe kjo skem. Një detyrë tjetër gjithashtu është pikërisht plotimi fletores, punëse e cila në rastin ton kalojnë pikërisht në driverin ton.
kun fletën e punës, më del fletë punë 4-5, ju keni tre ushtrime, tre pyetje, të cilat do t'i plotësoni. E para ka të bëjë me vërtetës e gabuar, gjuha e makinave ka përbashkët rinjët e numrave që janë 0 dhe 1, do plotësosh opcionin e vërtetës e gabuar, kështu dhe me dy të tjerat. Gjuha assembly nuk ka bazë saj shkurtime nga anglishtja, në gjuhët e nivellit të lartë duhet vetëm instruksion për të kryer veprimet. Pra, do të plotësosh duke parë mirë materialin mësimor dhe duke kërkuar dhe vetë, njëkohësisht mund të plotësosh shumë mirë pikërisht këtë pyetje. E dyta ka të bëjë me plotësosh vendin bosh me fjalën e dur, compiler, gjuhë makina apo kuptim matematikor. Në këto vende bosh do përdorosh pikërisht këto një nga këto temat. Kurse ushtrimi i tretë shpjegon shkurtimisht çfarë përfaqëson secila prej gjuhëve të programimit, çdo gjuhë programimi mund të shpjegohet shkurt se çfarë gjuhë përfaqëson, për shembull gjuhë niveli të lartë apo gjuhë makine e tjera dhe të japi kuptimin bazë të kësaj gjuhë. Pra, funksionalitetin e saj, për çfarë përdoret dhe kush e përdor. Besoj se kam qenë i qartë miq të dashur për konceptet e dhëna në këto mësimi. Ky është edhe mësimi i sotëm. Mirupafshim dhe mirutakofshim në mësimet e tjera.